Rreth një muaj më parë, shtetasi Shefki Muça adresoi në Fax News problemin e tij ku pretendonte se shtetasi i quajtur Edmond Hoxha i ka vjedhur një pronë e cila në fakt ishte e tija. Ndërkohë ditën e sotme një tjetër reagim na vjen nga pala tjetër, pikërisht nga zoti Edmond Hoxha i cili hedh poshtë pretendimet e Shefki Muças. Po për ta pyetur më konkretisht, ai do të na sqaroj dhe vetë situatën dhe do të na e tregoj se si qëndron e vërteta. Zoti Hoxha, unë të falenderoj mbi të gjitha që pranove të reagosh në lidhje me një situatë e cila ju prek drejt për drejt ju. Përshëndetje. Kjo çështja mund të ketë një muaj që e ka dhënë televizioni juaj, po nuk e jeni njohur rastësisht, besoj ju a kam. Ne miku jem ma çoj me WhatsApp. Dhe më thotë shife këtë, thotë dinë gjo, më thotë mjo zdi gjo, thashtë që asë kujtojnë njërëzit me ba, edhe në qujnë edhe hajduta në prëndë tonë, edhe e pash atë u shqetsova shumë, thashtë se nuk është një gjo e vogël. Jo, sigurisht të pëse shbë mediatike. Po hajnë buken e fëmijëve të mi, po hajnë, dalin edhe për televizion e ba në show, kënë qujtë edhe hajduta. Cili është problemi, ju thoni që ju a kanë vjedhur ata, ata thonë që ja keni vjedhur ju. Cila është e vërteta në këtë? Për ma gjatë, unë përja u të regoj, unë kam letra, kam dokumenta, nuk e si me fjalë. Edhe përja u të regoj që nga fillimi, si thelbi i muhabetit, i qeshtjes, në 2000 san, një Shefki Muça, që ka dalatin, që ka ba një ashu, ka ba një kontrat me kusht me Top Tan, që ka pas një kiosk aty, edhe është kjo dokumenti këtu. Në vit bëhet fjalë? Në 2008-2009. Edhe ka ba një kontrat me kusht me Top Tan, që Top Tan janë... Kjo tokë fillimisht ka qenë e Top Tanve. Top Tanve ka qenë, thujshë të gjysë atë Iranës, se ata kanë qenë përnarë. Edhe lidh një kontrat me kusht, që në qovë se nuk e blenë token me shumën që ja venë ata, a i do qohet nga toka, edhe do laj edhe pronën aty me kusht, edhe bëhet të nëtë para në teres. Në 2009 nuk e plotëson kushtin në 10-orë që i venë këntë, edhe ata ngrejnë nga aty, edhe i marrin edhe atë kioskin që kishte. Në 2012 në tashi, kalun vitet, vinë më propozojnë mu, thojnë do të blesh këtë pronën. Shkova pa, diçka interesante, i thëmë unë më interesën, kush e ka? Kush ju a propozojnë? Top Tan. Një pi Top Tanve, ato dy gratë ishin Itali që e kishin Rea Top Tani, Suheda Mëftiu, që ishin vajzat e ati Top Tani. Edhe vjen puna, lidh kontratë, edhe i plëtsoj kushtet që më dhënë aty, edhe marë pronën... Këta këtim pak edhe... Marë pronën posedim, edhe futem duke punu. Në atë ko, duke punu, edhe zgjënova objektin, fusë proces legalizimi, që të legalizej edhe objektin, se isha pranar. Edhe që të ndishtë një të gjitha hapate... 5 muje ca kam punu në objektin tim. Edhe fusë proces legalizimi... Po, tjetër. Edhe fusë në proces legalizimi... Këtë hipotekën e kisha marrë, kisha këthy në emrin tim, paguva 15 milion lek vetë me këthy në emrin tim pronën, token. Edhe nga që isha prënar, legalizimi e pa u të arsyshme që edhe të legalizohet objekti se isha prënar. Edhe me javin hipotekën bashk me objektin dy kaqë që e kisha nërtu, edhe shkru në këtu, edhe marrë hipotekën që kjo e shifet që nuk është një diçka falsa, që është me vula me gjitha, jo sigur thotë Shefki Muça që unë bëj letra falso, se po të bëj letra falso, shkojtë e burgu. Edhe jam i vetëdijshëm. Edhe në fund 2012, me vjen një Vladimir Mula, thotë me lësho objektin, thotë se e kam bleun. Ku ke bleti, më i thëmë? Edhe më thotë hajde të zyra. Thotë, shkam qafi, më se e kam blej, që ku ke jakë shqitjen. Jo, dëna lëshosh, jo, dëna lëshosh. Vesh, kur më vitë 30 vetë me armë aty, edhe më thojnë me lëshu objektin. U të ashi... Jam me kalamaj, zdo një të vritem. Ku shkot mërë zëtë një, dhe nuk jena në kohën e qeps. E pashtë arsyshme, që mos të vritësha me ta, shkova në prokurori, në polici, bana të komisarati nëmër një, bana një denancim. Në atë ku, dhe ero me në qelsë. Kështë ishte këj person që ju kërcënoj? Me sa një afun është ka një zyra avokatije dhe merën me nërtime me ato vlezën e vetë. Janë nga katumi plakës time nga tropoja, unë e kam plakën nga tropoja. Në atë kohë thashtë hi edhe une me njoftësit e mija të marrë vesh kush janë të njerëz që pëmbi në qafë. Edhe u interesova, mlodha të njerëz dhe mi, shkume të bisedojmë, nuk gjitha zgjidhje.
ju drejtova prokuris, policis, bona denoncimin, edhe po prisha që i gjenë shazidhje. Kur më thot i dit njoni, është hap lokali atje, po punojnë, qërë po punojnë lokaldemin. Shkoj, takoj prokurorin, një Ramadan Troci, më thot mu, thot, nuk ka shkelje aty, thot, edhe do pushohet qeshtja. Si më s'ka shkelje, më ka nërë 30 vetë me armë, tërmatosun. Jam ankun në Kryeministri, Ministri Drejtësis, këto ka një gjanë që ku së futen, bajnë presione, bajnë gjana, e po është arsysh me thash, po shkoj e i pus dritat edhe ujin, që ti... Shkova, 4 herë ja kam put ujin edhe dritat, si janë emërtem, nesër unë fitoj gjyqjet e këto gjanat, pro në mngel me borgje, së mund hap ma, mund plaje 10-15 milion lek borgje, edhe unë se hap do të ma. Edhe shkova i ban ato, me fatura me gjitha, 3 herë ja puta, i 100 herë dhe në mundoshta, mos të shofim këtu ma, bile i dit pata dhe i konflikt. Mua aty te Osheja, se kush ishte, i informote, vesh kur vinte dhe Ramzan derën. Morë zëtë një dhash, vesh në mëq, në më fuqë në dhe, se këtë pronë të jeme nuk e këzënti, kjo është prona jeme. Do të akëzojnë fëmija a mi, se e kam ble me lek, nuk i kam vjellë gjanë huj. Ju i në hajdutat që po më vjellë një mu. Ne se shku në hape një proces gjysor për fshirë hipoteke, kulmi. Thojnë do fshim hipoteke, shqyqyrë ma qënë zoti, se zoti është i malë, edhe qënë zoti mbjen një gjyqtare drejt, që nuk pëtë asmajt asas djatas, një Blerona Hasa, Arjan Qafa dhe një gjyqtare tjetër Prifti. Edhe javin 3-0, si isha me drejt zotit. Gjyqtarët ishin pro jush. Pro me jetë. Edhe dhënë që nuk fshinjet kjo dhe ja pushun gjyqin. Mori vendim pushimi. Këto të shi qohen e bajnë protesta me do pankarta, me do pa lidhe që nuk i marrë vesht, si kujtojnë me isa ju këto. Pas ju mërë këtë vendim në favorin tua, e qëfar ndodhim? Pas taj, unë kisha pronen e kufizim, kisha kufizim veprimesh. Mora vendimin gjyqësor, shkoha të hipoteka, hoqja kufizime veprimeve. Hapa një gjyqë që ma kishin pezullu, me një mimoza kajo, gjyqëtare, hoqja atë blokimin e gjyqit, edhe fillova gjyqin. Në tre seanca nuk erdhi, as avokati, as një napalë. Se s'kishin që me thanë. Seancën e tretë, thanë, ti e përkra palen tjetër, ne kërgojmë ndrimin e gjyqëtares. I thëmë gjyqëtares, ky vështë vjet, tullet, ky në vend gjyqëtarit, që ky të 7 vjet, që s'po bënë, që po dënë vetë. Këto e ecin me ato presionet, me ato gjanat e veta, kanë edhe një motër të vetingu, një Natasha Mula, edhe jo, ju bë presion gjyqëtarve që votojnë në krahën e tyne. Nuk i kuptoj, nuk i kuptoj, do me thanë, të quin me letrat rrëve. Të thonë që të përkrajnë vlajnë nësa? Po, t'japin vendimi për shambull fshirë hipoteke, o kulmi. Si fshinjet një hipotek që ka dalë regullt, po, të është i qasë babagi, se i bje një gjyqtari që edhe i bën ato gjana dhe të fshinjë të mërë në qafë. Shngel gjatë jetër, vesh me ka, pa armën me dalë mu vëra. Ja, shive, kulmi, me 50 vula këtu, e me gjitha, e me akshitje edhe tjetëri dele aty e qunë hajdut, falsifikator. Zëtë Hoxha, ju kene 7 vite që endë një gjyqjeve dhe endë nuk asë një zgjidhjet. Objekti posedohet sot nga pala tjetër, që s'ka asit drejt, se në qo se është një proces gjyqësor, objekti du të blokohet, mos të përdohet nga si janë anë. Këto e posedojnë. Unë jam pronarë me gjitha letrat, s'kan asë një letrë, kanë një letrë falsë që kanë desh me e vjedhë një numër, nga një pronë tjetër, edhe me tjetërsu, me ba, unë nuk i kuptoj, edhe ashtu vecin. Po, zoti Shefkim Moça, aty tani figuron si pronar? Shko asi letër, asi pronar jam une, aji nuk ko asi letër. Kushe ushtrona ta aktivitet aty, kush figuron? Vladimir Mula me të vlajnë, Elvis Mulen. Kam dhe një lidhje me njëre tjetërin, pse ka dalë në skenë, pse ka dalë në skenë Shefkim Moça? Shefkim Moça është se në 2009 ka ba një kontrat me Toptanet me kusht, nuk e ka plotësuate, edhe ka vetëm atë kontratën, edhe ato s'dalin s'kejnë, zirin Shefkiun. Me kuptën. Dhe me thanë, gjithë kun, ati Shefkiut, se lokalin sëte posedojnë këto mulajt, Elvis Mula edhe Vladimir Mula. Kurse ajo është thjesht kur dojnë me shku në përgjyqe që e para që jesin Shefkiun. Mund t'i këtë dhe në i shpi, kanë thanë, hiqë dorë, dashi e majmë ne. Edhe po se nuk duan të paraqiten vetë dhe përdorin. Po në përgjyqje vinë ata. Kemi pas shumë konflikte në përgjyqje.
Përgjyqje vinë mulaj, ndërkohë... Edhe shefkiu vjen, vinë bashkë, vinë bashkë, vinë bashkë, nuk e di me gjithë zgjidhje, jam mundu me komuniku me gjitha institucionet, me komisariate, me prokurorina, dejte edhe kryeministit i kam qu mesazh, më kanë marrë pas taj një inspektor policie, qa shqetsimi, këtë të shqetsim s'ka me gjatë jetër, në vrasin e të mloj dheu, të ashtë s'ka me gjatë jetër. Së të më pas? Erdhen morën i deklarat, kaq, se kur shkum të, që jo milla dridat, një punëtor aty josh e jesë, së unë shkua me ja u këput prapë, nuk e di dikush i lajmërënde, vësh kur me erdhen zunë derën, unë shkuj bëjmë bëjë ankes të është eja, ata më zojnë derën, do me thonë që dikush mrena i lajmërën. Edhe ishe një drejtor aty, një me mbi emër, ja kam harru emrin, për Rama kështë mbi emrin, drejtor të është eja, të ofër Universitetet Evropian. Tha, mos u lodhë kotë, tha se e ke nga lartë, më tha mu. Nga lartë ku mos vetë një, tha se ti e drejtor, ti plëtsën letrat, po edhe mu tha më japin urdhën. Tha shpë si ti a bëjmë mos vetë një, se nesër unë, o shpruna jeme, do më lajnë bërgjë, unë s'hapi kontrat tjetër. Më thanë, kazime, thanë, shë pashë syshë me imë. Shqecimi me i madhë në gjithë këtë histori, për të thënë të vërtetën përveç faktit që ju pa asni shumë probleme me këto padrejtësit që po i bëhem për pronën, është edhe padrejtësia dhe korupcioni që po asni në institucionet e drejtësis, apo jo, me polici, me prokurori, me gjukata, është shumë e vështire dhe kjo pjesë, po asni shumë padrejtësi këtu. Ta shi funksionojnë shto, shkonë bën një denoncim në polici, në polici nuk është se më kanë prit keq, ta marrin deklaratën, shkonë prokurori, pushohet. Kjo është gjitha. Nështë edhe me të gjujnë me arme, me njona, shkon në prokurori, pushohet. Nuk ka shkelje, thëtë Ramadan Troci. Si s'ka shkelje, vinë 30 vetë nxjerë nga prona jeme, ja, prona. Nuk ka shkelje, thëtë. 30 vetë me arme. Ta një jo me ndoni akoma të ndisht një rrugët gjyqësore, që shfar dhe... Nuk kam rrugë tjetër, do një kam ba një padi për lirim dërzim të objektit, pala tjetër edhe nuk vjen, edhe para me datën 29 kisha seancën e radhës, erdhe e tha që gjyqtarja është një anshme, përkra palen tjetër që unë kam 7 vjetë, ajo gjyqtarja 2 herë ma ka pizullu gjyqin, ka përkra hata, me pat drejtë, pra punë s'kam kërku që të ndrohet. Edhe thët që ti përkra atë, dhe du të ndrohet. Okej, thash, e para shikon ligji, presim sa të vendosin, se shkon të një gjyqtarja tjetër vendosin, do ndrohet, apo s'do ndrohet. Nuk kam rrug tjetër, do një ganën gjyqtare. Mu vra, nuk kam të rëzirë që i vëritem sot, se kam 4 kalamaj e prest pestin. E ti një të vëritem të ashi... A kupton? Kjo është e drejta e ime që i po kërkoj. Edhe unë shpresoj që t'ju zidet sa më shpejt edhe t'jetë kjo si një kombana alarmi ndaj padrejtësive që po bëjnë kërësisht edhe t'ek institucion. Shpresoj që do dali e drejta ime, unë do e kërkoj në maksimum, si jam me drejtë zotit. Po, është kulmi që të shkosh në gjyqë edhe hajdutit që në hajdut, kjo është kulmi. Po, që kena e bajë, dojmë Shqipëri. Nuk di që atë them tjetër, në që ose keni një pyetje tjetër, mund... Ja, okej, shumë falënderit.